të lindurit e kësa e shenjët e zodiakut ka një zemër të ndjeshme. Një tipar që po për, për gjithë njëjë më e rralë, por që për ta është i lindur. Në një botë ku luftoni për të mbjetuar, në shpesh mungon, ngonë, por kjo nuk është e vërtet për këtë shenjë. Nëse kjo shenjë është pjesë e jetës uaj, ose nëse përkistin kësa e shenjët e zodiakut, atëherë mund të a konsideroni vetën të një person shumë me fatë. Kjo shenjë ka fuqin të bëj, bëjë të jetë me sytë të zemrës dhe t'ju bëj të përjetonë e emocionën e ndarës të filozofisë së sajë plot n'gjyra. gjyra. e Zodiaku që posendon zemrën më të madhe, një më të madhe dhe bukurin më të madhe të Zodiakut, është peshqit. Peshqit janë një shenjë ujë, kjo elementi e pëdhuratën e ndje shmëris, ndjeshëm dhe i varën nga emocionet, ka fuqin të jetë në gjenje të analizoj dhe kuptoj ato të të tjerve. Peshqit janë një shenjë e përëndjeshme, një shenjë afë për të mbështetët dhe qëtësuar të gjithë që e Këndishmëri e madhe sa e shpeshe bëna të të përjetoj një tem bushe emocionesh, dhe ta që e duan duhet të mësojnë, ta ndimojnë të menagjoj, nëse do një të shinja të të busqesh. Një pesh nuk du të braktis në kone nevoje, a i të të qëndroj me ju dhe i sa të sigurohet se nuk keni më nevoj për të dhe dhe i në momentin kër busqesha do të këthejt në fityrë. Pesh i gjithmon do të vendohë si nevoj të tjerve para të tyreve. Nëse keni një pesh në i dhe në tua, e mund të jetë veçanërishë se lumëtur. Të lindurit në shenjën e Peshqeve, persona shumë të sjellshëm, i cili nuk e njeh mirë, mund të mendosh se është shumë i turpshëm dhe introvert, por a ke gabim. Peshqët janë thyesh një shenjë që preferon të dëgjojë sesa të flasë, sepse gjithmonë ka dikush që duhet të mbushë dhe ky është misioni i tyre në jetës. Çdo moment i ndarë me një peshk është një moment magjik. Të gjitha shenjat e tjera të dhe zodiakut do të marrin një shembull prej tyre, veçanërisht ata njerëz që zakonisht egoistë mendojnë ekskluzivisht për veten e tyre. Peshqët mund ta mësuesin se gjithmonë keni ka për të ndihmuar dikë dhe për të mos i këthy shpinën dikuj që ka nevoj, peshku është superheroj i Zodiakut. Tek peshi, do të vinire një personalitet të sjetësëm që nuk ndjetë kur e rehat dhe par njërëzë që nuk i nje. Përshtypja shtypja ti e parë gjithmonë më të mirat dhe ndërsa një me kalimin e kohës kupton gjithashtu se reputacion e ti është i si denjë për për shtypjën e parë. Të kesh një peshk në jetën tënde do të bëjtë ndihemi si kemi dikaj që bën vërtet shumë për ne. Ky shenjë e jashtëzakonshme praktikisht nuk ka të mëdha të mëdha. Nevoja e tij spazmatike për të ndjerë të bishëm për njerëzit që do e bën atë shumë të mirë dhe vetëm huas për të gjetur gabimet tek ai. Ai është lloji personi që kërkon falje edhe nëse ka të drejt, sepse qëllimi i tij është duke i kthyer gjërat të këqija në të mira dhe duke lënë gjërat të këqija pas vetes. Ky shenjë nuk është imun ndaj dhimbjes. Peshqit janë një shenjë që vuan, duke lehtësuar vojtet e të tjerve, nuk me ndonë për të letësuar të, të tijat dhe mirësia dhe dashuria e ti ekstreme për dorën shpesh në njërzit që duan të përfitojnë prej ti.